es samed. E tër bota nuk ka mundësi t'ju dëmtoj, nëse nuk do Allahu i madhëruar. E tër bota nuk ka mundësi të ta largoj ndonjë të keqe, e cila të ka goditur, nëse Allahu nuk do të ta largoj atë. Es samed. Nëse je i ngujuar në burgun e plogështisë dhe nuk ke mundësi të dalësh nga aty. Nëse të kanë rrethuar nevojat e shumta, të kanë lidhur angazhimet, të kanë lodhur brengat dhe shpirti yt po vrapon duke ikur tek e panjohura. I ke nevojë të strehohesh tek ai. Es Samed. Emri i Allahut Es Samed do të të ofrojë gjithçka që ke nevojë për të qenë i fortë në këtë jetë. Të përgjigjesh sfidave me larg pamësi, e ta zgjidhësh lëmshin e problemeve të grumbulluara në mënyrë të përpikt. Nise me Es Samed, kapitullin e ri të raporteve. Pastaj ki besim se e nesërmja do të jetë më e mirë se e sotmja, madje shumë më e mirë. Nën hijen e emrit të Allahut Es Samed. Es Samed është emër kuptim plot. Vetë shkronjat e tij në kuptojnë fortësi. Kuptimi që e sjell me vete është i thellë. Përdoret shumë rrallë dhe është i veçantë vetëm për madhështinë e Allahut të lartësuar. Prandaj, kuptimi më i rëndësishëm që duhet pasur parasysh gjatë përpjekjes që të jemi të sinqertë në adhurime është Es Samed. Dhe secili që e ka parasysh këtë kuptim në adhurimet e tij, në zemrën e tij e ndjen për uljen e plot për krijuesin e tij. Nevojën e madhe vetëm për të dhe askën tjetër pos tij. Prandaj, do të përpiqemi të hyjmë në botën e madhe të kuptimeve që sjell emri Es Samed, në mënyrë që të frymëzohemi me këto kuptime. Es Samed është ai për të cilin ka nevojë të gjitha krijesat, pra i luten atij. Duke marrë parasysh kuptimet që bartë me vete ky emër, ne do të merremi me trajtimin e tyre. Es Samed është ai të cilin e synojmë për dëshirat tona, tek i cili strehohemi gjatë vështirësive dhe tek i cili vrapojmë për të gjitha nevojat tona. Ky emër është përmendur në surën më madhështore në Kur'an, e cila është një nga surët më të shkurtra në të dhe ka vlerën e 1/3 së Kur'anit. Thuaj: Ai është Allahu, një dhe i vetëm. Allahu është Es Samed. Çdo krijesë i drejtohet dhe i mbështetet për çdo nevojë. Sure Ihlas. Kur njeriu ka nevojë për fitore, thotë: O Allah. Kur ka nevojë për ndihmë, thotë: O Allah. Kur ka nevojë që të ruhet, thotë: O Allah. Kur ka nevojë për udhëzim, thotë: O Allah. Dhe kur ka nevojë për butësi, thotë: O Allah.